Përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në operacionin ndërkombëtar të monitorimit të vettingut, që pas zbarkimit në Tiranë kanë identifikuar 9 gjyqtar dhe prokuror, të cilët sipas tyre nuk duhet të shërbejnë në sistemin e drejtësisë shqiptare, ndonse ata janë konfirmuar në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, organi bazë i vettingut. Nga 9 të rekomandime të ONM, 8 janë pranuar deri më tani nga komisioneri publik, i cili ka vënë në lëvizje kolegjin e posaçëm të apelimit, duke i kërkuar shkarkimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve përkatës. Ndërkaq kolegji i posaçëm i apelimit, sa i takon ankimimeve të komisionerit publik me rekomandimin e ONM, ka marrë deri më tani 3 vendime. Në të 3 rastet, kolegji ka pranuar ankimimin e komisionerit publik dhe rekomandimin e ONM, duke shkarkuar përfundimisht subjektet. Konkretisht, kolegji apelimit me rekomandim të ONM dhe me kërkesë të komisionerit shkarkoi përfundimisht nga detyra kryetarin e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedën, kryetarin e gjykatës së lartë Xhezair Zaganjorin dhe antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gentian Osmanin. Por ONM kërkon largimin nga drejtësia dhe të 6 prokurorëve dhe gjyqtarëve të tjerë, të cilët janë drejtuesi i prokurorisë Kavaj Artan Madani, kryetari i gjykatës administrative të apelit Tiranë Kastri Oceli dhe përgjithshme Adnan Kosova, antari i Këshillit të Lartë të prokurorisë Besnik Canës Artur Malaj, antari pranë gjykatës administrative të shkallës së parë të Tiranës Gentian Media. Për të gjithë subjektet e lartë përmendura me përjashtim të Artan Madanit, kolegji i posaçëm i apelimit do të shprehet në javët dhe muajt në vijim, nëse duhet të shkarkohet nga detyra apo të vijojnë të shërbejnë në drejtësi. Gjithsesi, nga praktika deri tanishme, kolegji i posaçëm i apelimit me përjashtim të rastit të Nertila Kosovës ka pranuar të gjitha kërkesat e komisionerit publik për shkarkimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve nga detyra, pavarësisht me rekomandim apo pa rekomandim të ONM.